Shqipëria nuk meriton hapjen negociatave se ka një qeveri të dështuar, por kjo nuk do të thotë, kjo thjesht do të thotë që nuk do të thotë që do të thotë. Shqipëria performon në performanca. Për shkak të rritjes në performancën dhe të sigurojmë performancën e duhur, si mund ta performojmë më mirë, por në fund dhe mbarova, nuk do të thotë, kjo thjesht do të thotë që nuk do të thotë që do të thotë. Në këtë kuptim, që do të thotë? Që do të thotë? Thjesht do të thotë që nuk do të thotë që do të thotë. Çka dua të them me këtë? Kjo është një pengesë burokratike para kësaj mase kritike të deklaratave taktike ose retorikës politike, strategjike, taktike, politike, elektorale.